Në një saltë të imbushur dhe në entuziasmin e rinis, Shkodra ka qënë mikpritësi arralës e konventës gjelore televizjes rinore për integrim. Fuqis dhe energjis që për cilë rinia ju bashkua në këtë konvent, deputeti Qarku të Shkodra Gronçela dhe kolegja Kedi Mehmetaj, prefekti Paulin Radovani, kryetari LRI për Shqiprin Endrit Brahim Lari, drejtues dhe antar të LSI-së të tjerë. Si mikpritës, por dhe mbështetës i pakursyri këti forumi politik, i vizionit dhe nismave të rinve, deputeti Qela në fjallën e ti, undal të këroli që ka sot kjo strukturë për të ardhme në vëndit. Duke garantuar se do të vazhdoj të jetë për kreatyre në çdo rrugtim, Qela shpreu besimin se së bashku me gjithë këtë mbështetje që vjen duke u rritur, për LSI-n shkohet plot siguri në zgjedhjet e 2017. Ashtu siç gjithmonë do të kitjet këtu nuk kanë shterr asnjëherë dhe nuk do shterrin sa të ketë jetë, ky teatër gjithmonë ka prëllu dhe prëllon vlera dhe mrekullit e qytetit tonë. Edhe sot është mrekulli që jemi ata në bashkë, që jemi ju tritë, që është LRI-ja ka që mrekullushme, ka që fort, ka që bashkume, ka që me vlera sa sinqerisht njëhem krenar për rrugën që zhola të jemi pjesë e politikës, njëkosisht të jemi pjesë e kësaj force politike e cila ka vizion, ka ardhme, ka në pikën edhe në pikat kryesore e ka rinin. Rinia jemi ju, e ardhme jemi ju, për ju ne po punojmë, po vazhdojmë e të vazhdojmë, pa u lodhë ashtu si që kanë vazhdu në vite miqë tonë edhe dëshëmije tonë. Asë njëherë vëmendja nga ju për këto tre vite nuk më nda, nuk më shputë. E kam pas të pastër korrekte. Ashtu edhe sot tregon bashkëpunimi i tre viteve me këte rini, me këte LRI të bashkume, të vlerave, të projekteve, të ideve, të Shkodrës tonë, cilën ne realisht nga ditë a ditë bëjmë shumë normalisht në politikë edhe si gjithë kumë, quen po qëmë si skuadra, bëjmë shumë gjeloza. Dë vazhdojnë gjelozia tyne, dë vazhdojnë puna jonë. Dë vazhdojnë ju, se me ju, edhe me gjithë këtë shpitë male, si që jemi këtu, po Shqipëria dhe më thënë e ka shumë atë male, se në ndrejtimin e dy miqve të mi, si të ndrejtit, por edhe të Kedit, e kanë bë të mrekullueshme, e kanë bë si një buqet me lule, e cila çdo ditë çel gonxhe të reja dhe lulëzim të ri, bashkarisht mundenimi. Mundemi se jemi më të mirë, jemi kampion, jemi me vlera, kemi qytetari, kemi besnikëri, kemi njerëzun më të fortë, kemi njerëzun i cili nuk rreshet asnjëherë, nuk pushon asnjëherë, mendon çdo ditë, mendon shumë, sidomos për rinin. Aja është njëri që mu më dha mbështetjen, më besoj, në përmjet mejet edhe ju të bashkë, edhe gjithë qytetit Shkodrës, në besojmë 2013-ën, ne e shpërblimë edhe dë vazhdojmë të shpërblimë, se a i bënë shumë për Shkodrën, e donë shumë, aja ka emi Ilir Meta, aja është komandant, se ne atje në grup edhe në parlament i thëjmë komandant, se realisht a komandant është në krytë vendit tonë edhe e meriton shumë, se gjithmonë, historikisht Shkodrën e ka dashtë. Unë do jem edhe njëherë një njës, gjithë ju, se në apret një sfidë e male, 2017 erdhi, dhe sot e kemi më të qetë, e kemi më të bukur, do e presim e mirë. Atëherë ishim pak, sot jena shumë, do bëjmë më shumë, edhe një, sot kena një gonë, po të bëjmë i shalat 2-3 gona dhe të fitojmë shumë, që t'javi mundësi të rive, që në anërat, tuja, ne t'i bëjmë realitet. Deputitja Kedi Mehmetaj, e impresionuar nga kjo pritje, duke falenderuar çdo të ri, por dhe deputitin Qela si mbështetës i tyre, theksoj se ky forum rinor që nga themelimi ka arritur të tregoj vit pas viti vlerët më të mira.
ndërsa kryu aktual Endrit Brajmllari, i sigurt tek forca që po të shmojë lëri, ftoi të rinë Shkodran të vijnë këtë rrugë të nisur, pasi suksesi është i garantuar. Kam zhvilluar aktivitete në gjithë Shqipërinë, në çdo qytet, në çdo bashki, në çdo fshat, por aktivitetet që kemi bërë këtu në Shkodër, për mua janë më të parueshmet edhe më të bukrat. Kjo për dy arsye kryesore. E para, sepse përveç se puna juaj është e palodhur, ngrohtësia dhe dashuria që ju të falni në çdo gjë që bëni është e pakrahasueshme. Dhe e dyta, sepse liria këtu në Shkodër dhe lësia këtu në Shkodër na ka treguar se me pak forcë, me pak vullnet, mund t'ja dalim ban të jetë fituese dhe të bëj aty që asnjëri prej nesh nuk e priste. Rezultati në vitin 2013, ku Agron Çela u zgjodh deputet në emër të LSI-s, dhe mbi të gjitha, rezultati në 2015, ku LSI-a ishte pa diskutim forca kryesore në qarkun e Shkodrës. Si që thash, për mua ka qenë gjithmonë kënaqësi të jem në Shkodër, dhe përveç e lëris, kënaqësia e madhe ka qenë edhe deputeti Agron Çela, i cili gjithmonë ka qenë i pakursyer për ndihmën që i ka dhënë lëris, jo vetëm këtu në Shkodër, por edhe në gjithë Shqipërinë, duke na hapur dyert e Shkodrës për çdo aktivitet që kemi pasur dëshirë të organizojmë këtu, duke na bërë çdo gjë më të bukur edhe më mikpritëse. Unë një falënderim të veçantë do doja të bëja për Gonin, jo vetëm për zgjedhjen e tij si deputet në Shkodër, por dhe rolin e tij në strukturat e Lëvizjes së Republikës së Perëndimit, por radh parë do doja ta falenderoja për kontributin e jashtëzakonshëm që ai jep për 33-a të Shkodrës. Dhe të jeni të bindur që ai ka një vlerësim veçantë, jo vetëm për 33-ën e Lëvizjes së Republikës së Perëndimit, por kontributi dhe ndihma e tij e jashtëzakonshme shkon për 33-a të Shkodrës, edhe ato të cilët nuk janë pjesë e LSI, sepse në gjykimin e tij 33-a janë 1 dhe kontributi ti është jashtëzakonshëm. Për 90 minuta, të rinjtë patën mundësi të dëgjojnë platformat e kandidatëve në garë për forumin rinor të Shkodrës, Eduina Ymerit dhe Marku Paplekajt, si dhe atyre për lërinë e Shqipërisë, Klevi Pojani dhe Floida Kërpaçi, duke të shmuar kështu punën e bukur, por dhe me vizion që bëhet me të rinjtë, për të quar për para politikat zhvilluese të vendit. Mbi 800 të rinjtë ishin pjesë e kësaj konvente, shumica prej të cilve prurje të reja, ndërsa 250 delegat ushtruan të drejtën e votës.